muaj të torë, si që thash edhe në fillim, është për muajve i cili është, kam brenda dhimbje, por edhe një dozë të madhe të nevojës për vedisim, bëhet fjalë për muajnë dedikuar kancerit të gjirit, një prej sëmundjeve cila e detektuar herët mbahet në kontrol dhe shpëtojmë, por që fatkecisht është edhe një prej le themi arsyeve pse humbim edhe shumë vajza dhe gra të shoqërisë. Për të folur pak më shumë në këtë drejtim, por edhe për të organizime dhe projekte të ndryshme të organizatës Ezra, së bashku me mua këtu në studio është Liridona Limani, e cila është edhe drejtore ekzekutive e kësaj organizate. Mirëmëngjesi, mirë se na erdhët. Mirëmëngjesi Era, mirë se u gjeta dhe faleminderit shumë për ftesën dhe suportin që po i jepni. Fillimisht këtij muaji që mban roz, pastaj edhe nismave tona fisnike. Ne gjithmonë themi që një ditë apo në rastin konkret një muaj asnjëherë nuk është mjaftueshëm të flasim për këtë çështje, por që ti dedikojmë një kohë specifike kancerit të gjirit ndoshta do të sjellë vetëdijsim. Sa mendoni që shoqërinë tonë ekziston vetëdijsimi për këtë lloj të sëmundjes? Tani kështu, muaji roz në gjithë botën njihet si muaji i luftës globale mbi luftën e kancerit të gjirit dhe quhet si muaji roz, me që konsiston në mbështetje, sensibilizim për ngritje të vetëdijes dhe ndërgjegjësimit të gjithë grave, vajzave, po të gjithë popullatës dhe në mbështetje të atyre të cilat janë në mënyrë konstante në betejë me kancerin e gjirit dhe në ndërta atyre që fatkeqësisht i kemi humbur. Po jo gjithmonë mjafton një fushat sensibilizuese për të thënë që është kryer detyrimi jon kundrejt kësaj nisme apo kësaj platforme, le themi, ndërgjegjësimi, sepse këmbanat roz duhet mos përfundojnë vetëm në tetor, po duhet edhe në të 11 muaj tjerë të ngrisim zërin për vetëdijsim, me që kurimi i vetëm dhe prevenimi i vetëm i kësaj sëmundje është padyshim detektimi i hershëm apo kapja e hershme në fazat e hershme të kancerit të gjirit dhe me plot bindje e them që nëse kanceri i gjirit detektohet në faza shumë të hershme, është edhe shumë më lehtë i kurueshëm apo le të themi totalisht i kurueshëm. Aty ku ngjec shoqëria jonë, aty ku ngjecin institucionet tona shtetërore, politika shtetërore mbi shëndetin e gruas, janë pikërisht kampanjat e sensibilizimit për ngritjet e vetëdijes, si në zonat urbane ashtu edhe në ato zonat rurale, sepse vetëdijsimi mungon në të dyja instancat padyshim, me gjithë përpjekjen që bëjmë ne, sepse në luftën dhe në betejën kundër kancerit të gjirit, një nga sektorët më kyç është informimi apo plasimi informacionit deri tek grupet apo grup moshët e caktuara dhe këtu padyshim që duhet një ndërveprim institucional, sepse ndryshimet nuk bëhen nga individ, po bëhen bashkërisht dhe patjetër që duhet një vaksinim më i madh i turmës drejt ngritjes së vetëdijes. Ajo që dua të theksoj është që ka rritje të vetëdijes, mirë po nuk është në instancat të duhura. Dhe fakt shqetësues është që tani më kanceri i gjirit të prek edhe meshkujt, gjë që është evidente dhe është një trend i ri, në vendin tonë, po ashtu edhe në vendet në zhvillim, dhe është një informacion që shumë pak nga njerëzit e din dhe çdo herë hasin në habin nga ana njerëzve kur them që po edhe meshkujt mund të preken nga kanceri i gjirit. Tani nga një stil i jetës komplet i ri, nga një urbanizëm bashkohorit të jetuarit, nga një çrregullim hormonal, padyshim mënyra e të ushqyerit bën që tani edhe burrat të preken nga kanceri i gjirit, ndonse në një përqindje shumë më të vogël, mirë po prapë është rast evident dhe më shqetësuesia nga gjitha është që kanceri i gjirit prek dhe vajza në moshë shumë të re. Dhe është edhe më i egër nga rastet të cilat prekin moshat më të shtyera, nëse incidenca e kancerit të gjirit më parë njihte apo asociohte si sëmundje që prek ndoshta në grup moshat e grave nga 45 në 50 ose më lart, tani kemi edhe vajza shumë të reja të cilat preken nga kanceri i gjirit dhe mund të them që me shumë keqardhje që kemi pacientë edhe 21 vjeqe me cungim të trupit të hequra të dy gjit nga ajo. Dhe është me të vërtet një luftë psikologjike shumë e rëndë, një betejë e cila kërkon një forcë
për të kuptuar që ti ke në jetë një rol të ri dhe duhet të luftosh për të sjellë një herë qetësi në jetën tënde. Dhe asistenca jonë si shoqat është pikrisht në këtë që ne duam të grisim vetdijen e grave për një sëmundje të tillë, të ngrejmë alertin për vetkontroll, për kontrolla të vazhdueshme mjekësore dhe për t'i dhënë ngjyra, le të themi, kësaj sëmundjeje që ajo të kuptohet si diçka që është e kapërcyeshme, që diçka që është e shërueshme, siç thash, nëse ajo kapet në fazat e hershme, dhe që më kanceri i gjirit nuk është domosdoshmërisht një term që asocion në vdekje, por përkundrazi asocion në shpresë për jetë dhe që ne edhe një herë të shohim jetën nga këto vështrimet e ndryshme dhe të vlerësojmë diçka më shumë nga ajo që kemi vlerësuar para se të diagnostikohemi me këtë sëmundje. Në fakt, Lirdona, nga gjithë ginekologët të cilët i kanë kaluar në studiot e televizionit Alsat, këshilla e vetme kur pyet se kur duhet të fillojnë kontrollet është që në menahrën e parë, që në ciklin e parë, ndoshta edhe më herët se ajo, por në momentin kur ne marrim ciklin e parë, flas tani për vajzat, ne duhet të fillojmë kontrollin te ginekologët. Fatkeqësisht unë shoh mosvetëdijsim këtu, sepse kam kolege, shoqe që në 20 vjet ndoshta s'kam vizituar asnjëherë ginekologun. Çfarë kontrole bëjmë fjalë? Sepse ndonjëherë duket si kur flasim për kancer, direkt na shkon mendja në kimioterapi, në kontrolla të rënda, por në fakt, si duket një kontroll e hershme për preventive për kancerin e gjirit? Tani ti përmendet ginekolog, kjo ka të bëj me segment tjetër të mjekësisë, mirë po që ndërlidhet, sepse gjithmonë kanceri i gjirit rrezikon nëse ai përhapet fillimisht të prek qafën e mitrës dhe është i pranishëm shumë edhe kanceri i qafës së mitrës, edhe pse kanceri i gjirit është patologjia malinje më e përhapur në vendin tonë dhe është sëmundja e dytë që shënon më tepër raste të prekura nga lloje të ndryshme të tjera të kancerit. Dhe fatkeqësisht Maqedonia e Veriut renditet si vendi i dytë në Evropë me numër të vdekshmërisë më të madhe nga kanceri i gjirit, dhe kjo e gjitha si pasojë e detektimit të vonshëm, atëherë kur sëmundja është në një fazë më të avancuar dhe kur padyshim që kurimi, trajtimi, shërimi është edhe më i rënd. Ajo që duhet bërë çdo vajzë, çdo grua, po dhe siç përmenda tani më edhe çdo burr, është që të fillojmë me vetë kontrol. Fillimisht, çdo vajzë duhet të jetë vetëdijshme që duhet të kontraktoj pa dyshim me trupin e saj, jo vetëm nga cikli menstrual, duhet të jetë në vazhdimësi, në kontrolat të vazhdueshme mjekësore, në letë mirëmbajtjen e zhvillimit të organeve të saj të trupit, të cilat janë shumë kyçe në procesin jetësor të një gruaje, sepse lufta e kancerit të gjirit nuk është vetëm një luftë për jetën, është padyshim një luftë me feminilitetin, sepse gruas i cungohen pjesët më të ndjeshme, le të them, të trupit, dhe ajo pastaj pason me shumë pasoja psikologjike të cilat kanë të bëjnë me çrregullimin e mirëqenjes sociale, mirëqenjes psikologjike, familjare të gruas, duke bërë të ditur këtu që gruaja ka një rol shumë kyç si në familje, si në shoqëri, dhe padyshim që shëndetja e saj duhet të jetë preokupim jo vetëm për familjen, po edhe për gjithë shoqërinë. Ajo që dua që bëjmë ne thirrje në mënyrë të vazhdueshme është që edhe pse mungojnë programet e screeningut në mënyrë adekuate që jepen si shërbim grave në vend, apo mungesa e decentralizimit të klinikave shtetërore në sens apo në aspekta asaj që mungojnë mamografët në vendet të caktuara, në komunat të caktuara, dhe gratë pa dyshim që e kanë të vështirë për të arritur në një termin që do këshin kryer kontrolin e rregullt. Ne po bëjmë përpjekje të shumta për ta lehtësuar këtë si fakt, dhe jo çdo herë rasim në kompromise duke e ditur ecurin dhe ndryshimet e shumta që bëhen në politikën e vendit, dhe padyshim dhe ajo pastaj ka dhe pasojat e veta edhe në ecurin e aktiviteteve tona, por një vetë kontrol i çdo gruaje, çdo vajze do të ishte shumë totalisht i mjaftueshëm. Çka nën kupton ajo? Të çdo vajzë, çdo grua, një herë në muaj pas ciklit menstrual, diku 5-6 ditë pas ciklit menstrual, të bëjë një vetë kontrol me prekje të lehtë, me tre gishtat e dorës rreth gjirit,
për të detektuar ndonjë shenjë të pazakontë që kanë pasur deri tani, deri në atë moment. Dhe padyshim çdo shenjë pazakontë duhet raportuar në mjek. Këtu dua ta cek që jo çdo shenjë pazakontë që haset në trup do të thotë me automatizëm kancer apo ndonjë lloj tumorial. Por pa dyshim që duhet të raportohet dhe pa tjetër që ky vetë kontrol duhet të jetë pjesë e rutinës të vazhdueshme të çdo gruaje, pjesë e kulturës tonë shëndetësore. Dhe ky lloj prevenimi është një nga kyçet për të detektuar kancerin në fazë të hershme. Faza e tjetër apo mënyra tjetër është patjetër ekzaminimi klinik që bëhet nga personeli mjekësor dhe këtu dua të cek që një eko e gjiri duhet bërë patjetër nga një radiolog specialist sepse është fushë e tyre për të detektuar dhe jo çdo mjek mund të lexojë në mënyrë adekuate ekon e gjirit, prandaj duhet të precizojmë se në çfarë lloj të mjeku duhet bëhet eko e gjirit dhe padyshim ajo që kap në faza shumë të hershme kancerin e gjirit është mamografia. Mamografia preferohet atë bëhet më tepër në tek gratë mbi moshën 35 vjeçë, sepse normal që rrezatimi i tillë ka edhe efekte të ulta negative në organizmin e gruas, sidomos ato gra që nuk kanë mbaruar me lindjet e tyre, ndërsa ekoja e gjirit preferohet të bëhet një herë në vit. Është totalisht e mjaftueshme në përjashtim të atyre vajzave apo grave që kanë një anamnezë familjare apo kanë një histori familjare nga të prekurit me kancer të gjirit, do preferosh të bëhet një herë në 6 muaj për të qenë në siç thash në kontroll të vazhdueshme me atë se çfarë po ndodh me trupin e saj. E kuptoj frikën nga ky lloj hap i vetë kontrolit, po edhe kontrolet mjekësore, sepse çdo grua i nështrohet potencialit të mundshëm për të qenë kandidate për të pasur kancer të gjirit, mirë po psikologjia, pozitiviteti psikologjisë së mirë reagon, ndikon në padyshim edhe në trupin tonë. Dhe sa më i hershëm të jetë ky hap, aq më jetë gjatësi do të kemi ne, dhe aq më të kurueshëm do të jemi ne në çdo aspekt. Prandaj bëj thirrje që çdo frikë e tillë të kalohet dhe që të jetë rutinë e vazhdueshme e popullatës, sepse i vetmi prevenim dhe shpëtimi jetë është pa tjetër kontrolat e hershme. Tha që me vetë kontrol mundemi ndoshtë edhe të detektojmë, edhe është mbi gjitha është falas, nuk duhet të shkojmë dikon. Si duken ato pjesë ndoshta jo të zakonshme, janë në formë rrethi, janë në formë tjetër, si ta dinë nëse po preke në diçka që s'duhet të jetë prezent? Po, përmenda dhe pak ma herët se çdo shenje e pazakonshme duhet të raportohet në mjek, simptomat më të shumta që hase në gjendrën e gjirit janë skuqje e gjirit, ndonjë gjendër që detektohet si pjesë forte brenda gjendrës së gjirit, thithat e gjirit, nëse ka gjakosje, nëse ka ndonjë rrudhosje të mundshme. Dhe më thënë, gjitha këta, ose deformim i gjirit, atë gjitha këta janë simptoma që duhet pa tjetër të raportoha në mjek. Potencoj për sëri që jo çdo lloj simptomi do të thotë pa tjetër që mund të jetë kancer i gjirit, mirë po, këto janë simptomat më të shumta kur veç më gjendja është alarmante, sepse kanceri i gjirit është një lloj sëmundje që fatkeqësisht nuk jep simptoma dhe nëse simptomat e tilla shfaqen, kjo do të thotë që kanceri mundet edhe të ketë avancuar në zhvillimin e tij dhe siç përmenda kurimi do të jetë patjetër edhe më i rëndë. Prandaj alarmi mbi vetë kontrolli dhe kontrollat e hershme janë pikërisht për këtë, sepse kanceri i gjirit nuk jep simptom, nuk jep dhimbje dhe atëherë kur shfaqen këto simptoma është me të vërtetë më e vonë për një grua për të paraqitur në mjek. Hasim në raste të shumta që fatkeqësisht nuk po mundemi t'i menaxhojmë në raste kur një grua është e prekur nga kanceri i gjirit dhe refuzon t'i nënshtrohet trajtimit kirurgjikal, refuzon t'i nënshtrohet terapisë së mundshme nga bot kuptime të ndryshme, mirë po paralelisht me këtë betejë ne kemi edhe betejën për ngritje të vetëdijes dhe mentalitetit ton në kundrejt asaj se si ne i shohim sëmundjet që prekin organet gjenitale të gruas. Dhe mund të them që në periudha të ndryshme hasim edhe në gratë që me të vërtet janë i kanë tabu këtë tema dhe vetëdijësimi i tyre është
është edhe më i rënd në këtë aspekt. Por përpjekjet vazhdojnë. Unë tani më 15 vite jam në këtë luftë, kam cekur edhe daljet e mia të mëhershme, që e kam një luftë shumë personale, nga që unë kam humbur nënën nga kanceri i gjirit para 17 viteve, atëherë kur kanceri i gjirit ishte një temë që shumë pak trajtoheshte apo prekeshte si në shoqëri, si në hapësira mediatike, ishte një komplet një tabu dhe institucionet shtetërore nuk ishin aq të avancuara dhe mjekësia për ta detektuar një sëmundje të tillë. Mirë po këtë padyshim e kam motiv për të vazhduar në këtë iniciativë që të vetëdijsoj gra dhe vajza që një sëmundje e tillë është patjetër një tragjedi për komplet familjen dhe prisha disbalansi le temi e mirëqenjes sociale edhe në familje, po edhe në shoqëri. Sepse një grua e që një nështrohet operacionit të diagnostikuar me kancer të gjirit, pa tjetër duhet të kaloj një fast të rrimë këmbje së sajë, cila merë sa të kudo ko dhe për të kësujer edhe një herë në jetën normale dhe për të vazhduar aktivitetet e saja, impenimet e shumëta që kemi, që ka çdo grua si në familje, si në shoqëri, si në profesion, dhe pa dyshim këtu është i domosdoshëm edhe suporti apo mbështetja fillimisht e partnerit, e bashortit, vëllaut, mikut, po gjithë shoqërisë, sepse kemi asur edhe në shumë raste ku kanceri i gjirit të angohet si një temë që i prek vetëm gratë. Dhe kjo është një mungesë e kulturës tonë shëndetësore, që kanceri i gjirit shihet si një sëmundje e tillë, derisa nuk preket në raste familjare apo në raste individuale, dhe atëherë nxit interesimin edhe te pjesa tjetër e popullsisë për të marrë me këtë sëmundje. Prandaj dua të cek që kjo është një luftë padyshim e përbashkët, edhe e burrave, edhe e grave në ngritje të vetdije, sepse edhe mashkulli siç thash tani preket nga kanceri i gjirit, po përmes tij preket edhe gruaja, edhe motra e tij, edhe nëna, tani më edhe vajza, dhe me të vërtetë është një çështje shqetësuese që do bashkëpunim të ndërsjell nga e gjithë shoqëria. Vetëm për të bërë të qartë për publikun, thamë që mamografia është e preferueshme nga mosha 35 vjeçare, e hoja të bëhet njërë në vit për gjitha ata të cilët nuk kanë një të kaluar ose një histori me kancer gjirit, po nga kur duhet të fillon kjo e hoja të radiologo? Nga cila mosh? Atë e kemi pasur edhe në për tribunat tona shkencore, që është që e kemi diskutuar edhe me radiologët edhe me onkologët, që në qëfar moshe duhet të fillohet, sepse që si qëtash nëse në të kaluarën kanceri gjirit asoconte në një grup moshe nga 25-at e lartë, tani më kemi vajza shumë të reja dhe prandaj një eko e gjirit preferohet nga mosha 20 vjeçare të një vajzë, sepse rastet e evidentuara kanë dëshmuar që shumë vajzat të reja preken nga kanceri i gjirit dhe tani më është e detyrueshme apo e patjetërsueshme një eko e gjirit të bëhet prej në moshën 20 vjeçare dhe në vazhdimësi të kontrollojnë ecurinë e zhvillimit të gjive të tyre. Jo vetëm për kancer të gjirit, po në përgjithësi nëse gjiri i një femre zhvillohet si duhet, sepse dije që ajo lidhet edhe me aspekte tjera jetike të gruas. Edhe mamografia më herët është preferuar mbi moshën 20-25 vjeqe, po tani nga incidenca e moshave shumë të reja, preferohet që të bëhet mbi moshën 35 vjeqe, po duke të cekur tunë për ato gra që kanë mbaruar me lindjet e tyre dhe që nuk kanë në plan të amësin apo të kenë dhe një fëmi shtesë, sepse kanë ndikime të vogla negative nga rrezatimet e mundshme që jep mamografia. Mirë po, prapë dua të them që mamografia është e vetmja mënyrë që detekton në faza shumë të hershme kancerin e gjirit. Në fakt, kyçe nga tërë kjo bisede jona, por edhe nga gjithë puna që bëhet tërë vitin për kancerin e gjirit, është vetëdijsimi për kontrollet të cilat janë të shpejta, nuk marrin shumë kohë, ato mujore që i bëjmë vetë, por edhe tek radiologu. Këtë muaj e organizata juaj, shoqata juaj punon edhe merret me projekte të ndryshme, por jo vetëm edhe gjatë tërë vitit, kështu që çfarë është planifikuar për tetorin roz? Fillimisht lufta nuk është vetëm për vetëdijsim, po lufta është edhe për të trokitur deri në dyert e politikave shtetërore, për të përmirësuar cilësimet e shërbimeve që u ofrohen qytetarëve tanë, aq më shumë që jemi një vend
që ka aspirata dhe synojmë të jemi pjesë e familjes së madhe evropiane, pa dyshim që edhe shërbimet shëndetësore duhet të ngjajnë shërbimeve evropiane, gjë që tani më jemi gjithë koshient për situatën alarmante që është në shërbimet mjekësore dhe ne jemi padyshim ndërmjetësimi pacientëve me institucionet shtetërore. Dhe këtu ka shumë punë për të bërë, sepse në vazhdimësi ngjecim, siç thash, nga situata politike në vend, e cila fatkeqësisht ka shumë impakt edhe në shëndetësinë e vendit. Shoqata Ezra vazhdon me aktivitetet e saja. Ne ndoshta jemi më të dukshëm në muajin roz, po padyshim që ne kemi aktivitetet tona edhe gjatë muajve tjerë, mirë po bëhet fjalë për një çështje shumë senzitive që ka të bëjë me raste shumë individuale që nuk janë etike, ndoshta ne shpesh herë ti plasojmë si informacion në rrjetet tona sociale, sepse janë histori shumë personale dhe ne në vazhdimësi jemi në kontakt të vazhdueshëm edhe me pacient, po edhe me gra që duan të informohen apo duan të dinë më shumë se çka do të thotë kanceri i gjirit dhe nga cilat simptoma duhet të kenë kujdes. Prandaj brenda shoqatës tonë funksionon linja SOS që funksionon 24 orë, ku lemrohen gra, pacientë të shumta që kanë nevojë për konsult mjekësore falas, për asistencë psikologjike dhe për informacione të ndryshme që ne si shoqatë i ofrojmë. Pastaj jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm edhe me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku hiq më lart se dje nisëm një kampanjë së bashku me ta si partneri jon strategjik, një ciklizëm në shenjë solidarizimi të gjithë grave që janë në betejë me këtë sëmundje. Pastaj tani e radhës është data 5 tetor, gjegjësisht të shtunën, ku ne po organizojmë së bashku me Medicus Help një piknikë roz, le të quaj, dhe kjo ndërlidhet me ata që cika më herë që duam të japim ngjyra kancerit të gjirit dhe ta kuptojmë si diçka që është e kalueshme dhe jo që diçka që asocion vetëm në aspekt negativ apo në aspekt tragjik të jetës. Prandaj e kemi sill në këtë formë, është një ngjarje, një platformë unike që do të bëj bashk shumë gra nga gjitha vendet e nga gjitha komunat e shtetit, një risocializim të tyre me shumë programe muzikore, me aktivitete fizike, me kompani të ndryshme që do të ofrojnë shumë dhurata me këndë fëmijësh dhe me, si që tashme, konsulta falas mjekësore, do tjetë prezenca e një numrit shumë të matë mjekve dhe ku do të kenë qasje të drejt për drejt edhe pacientet, po të gjitha ta që kanë interesim për të konsultuar të qka më shumë nga fakti që e dim që edhe kontakti me mjekët nuk është edhe aq i lehtë në ditë të sotshme, aq më shumë edhe terminet për të organizuar një konsult apo një kontrol. Pastaj vijojmë me atë karavan informativ si që kemi quajtur ne, që nënkupton vizitat e çdo komunave së bashku me mjekët përkatës, ku do të ofrojmë ligjërata mbi mjekësinë e avancuar në këtë aspekt dhe atë se çka po bëjmë ne në vazhdimësi. Shumë aktivitete tjera, si që është një seancë roshtë në kuvendin e Republikës tonë, pastaj edhe aktivitetet tjera që do të vazhdojnë deri në muajin dhjetor, duke vënë këtu në tekst që muaj tetor dhe lufta për kancerin e gjirit nuk përfundon vetëm me tetorin. Nuk përfundon vetëm me projekte të tilla, por edhe me punë të përditshme dhe me vendisim të përditshëm. Sa mendoni që duhet të flitet kanceri i gjirit dhe mënyra për të prevenuar edhe në shkolla ndoshta? Fëmijët, të vendisojnë fëmijët për këtë problematikë, për këtë sëmundje? Kur flitet për kancerin e gjirit, gjithmonë është folur me një ton më specifik, me një ton më shfrenue, si që thash nga frika me të panjohurën, frika me atë se çka mund të jetë, ose çka mund të ndodhë, ose cilat janë pasojat, dhe është normale të kuptohet. Dhe kjo ju vetëm nga gra që ndoshta nuk kanë qasje drejt për drejt me informacion, po edhe nga gra që janë të kyqura në mënyrë të vazhdueshme, se është e natyrshme të ketë brenda nesh një lloj frike të tillë. Pa dyshim që duhet folër hapur, sepse edhe në perëndim veç më praktikohet kjo si çështje, pe pacientin duhet folër hapur dhe duhet
të i transmetohet diagnoza në mënyrë si që është. Kemi pasur raste shumë që fshehin nga pacientët, nuk ja u tregojnë gjendjen adekuate nga reagimi i mundshëm, mirë po personalisht mendoj që është një qasje ndoshta e gabuar, prapse më është çështje subjektive, sepse pacienti duhet të folur hapur, ne të gjithë jemi të nënshtruar rrezikut për të pasur kancer të gjirit, jo vetëm kancer të gjirit, por çfarëdo lloj kanceri, ne të gjithë bartim në vete qeliza kancerogjene që ndoshta nuk janë aktive për momentin dhe duhet kuptuar që sistemi imun jon duhet mbajtur gjithkohës në kontroll përmes aktivitetit ton të rregull fizik, përmes të ushqyerit të shëndetshëm, përmes rutinës të çështjeve pozitive, duke u marrë me veten, duke investuar në vete, duke mos na interesuar çështjet e vogla, të cilat banalitete, të cilat çrregullojnë ritmin e shëndosh të jetuarit ton, dhe kjo përsëri ka të bëjë me koston e mendjes, sepse jemi popullat që ndoshta kujdesemi më shumë se çdo gjë tjetër përveç shëndetit, derisa nuk preket seriozisht shëndeti jon, atëherë vetëdijsohemi, dhe kjo është një çështje mentaliteti i gjithë popullatës, siç thashë, nuk mungon as edhe në zonat urbane, edhe te gratë që janë më të vetëdijsuara. Është një temë, po le them, e botënuar në mendjen tonë dhe është e rëndë për ta çrënjosur. Mirë po vlerësoj që kanceri i gjirit duhet të flitet hapur në një mosh kur më vetëm që kemi një vetëdijsim, nëse jo të plot, po një vetëdijsim të përgjysmuar, le të them, se mbi atë se çka do të thotë kanceri i gjirit. Vlerësoj që për fëmijët është ende e hershme si fazë të edukohen, po në shkollat e mesme do të kisha thënë po. Mirë po fëmijët janë qenie, le të them, që duhet mbajtur larg nga këtyre temave derisa nuk kanë vetëdijsimin e plot për të kuptuar ndoshta me vetë informim se çka do të thotë një sëmundje e tillë. Ajo që do të thoja është që nëse duam që fëmijët tonë të rriten shëndetshëm dhe të rriten në një botë solare me shumë pozitivitet, është që ne të kujdesemi për shëndetin tonë, që të jemi nëna, gra, motra, vajza më të shëndetshme, që të mund të jemi më produktive, më proaktive në ecurinë e zhvillimeve jetësore dhe të jemi shembulli më i mirë i fëmijëve tanë, sepse fëmijëve ju duhemi nënas të shëndetshme dhe jo të sëmura. Pikërisht, të kujdesemi për shëndetin tonë. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e studios sonë. Faleminderit, kënaqësia ishte ime.